إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى أفلندرويم وتم بريتي نديهم ذا فالي كركويم ndërsa salavatet dhe selamet tona ja përcjellim dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vlezër dashur, me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala, do të mundohemi të përcjellim një mesazh pas mesajit ditës kaluar, i cili ishte mesaj ndaj lansit namazit. Sot do të mundohemi të përcjellim një mesaj tjetër, i cili gjithashtu është shumë i rëndësishëm dhe i cili është i pa tjetër sueshëm që t'i kushtojmë kujdes edhe rëndësi, dhe ky mesaj është mesaj ndaj falsit namazit. Pas mesajit i cili ka të bëj me ate i cili e merë në përkamb namazin, nuk e fal namazin, nuk i kushton kujdes namazit e kështu me radhë, dhe ndoshta shumë prej njerëzve që janë gjami nuk e gjenë vetën në atë kategori që e lan namazin, sot do të ndalemi t'i themi disa fjalë në lidhje me ata që e falin namazin, për ta kujtu veten edhe tjerët se namazi, ky ibadet i madh, ky ibadet i rëndësishëm, kjo shtyllë e islamit, nuk është vetëm disa gjeste, nuk është vetëm disa veprime caktuara, nuk është vetëm rënje në ruku edhe në sejdë, vetëm nga anë e jashtme, po namazi është diçka më e madhe se kjo pamje e jashtme. Allahu Azza wa Jall në një prej ajeteve thotë, qad aflaha al-mu'minun, kanë shpëtu besimtarët, kanë shpëtu musliman të mirë. Kush janë këta të cilët kanë shpëtu? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, jo ata të cilët falen, po ata që namazin e tyre kanë frikë dhe koncentrim dhe Allahu subhanu wa ta'ala. Kështu thot Allahu, kanë shpëtu ata të cilët falen dhe namazin e tyre kanë kujdes dhe janë dëvëmendshëm dhe janë të koncentruar dhe kanë frikë Allahun subhanu wa ta'ala. Gjithashtu thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, a i cili vjen të Allahu me namaz, me pes kohë namazit, të cilat i ka bo ashtu si duhet, e ka marr abdesin si duhet, e ka bo rukun edhe sejden si duhet, nëse vjen kështu ky njeri, të Allahu ka besë që Allahu do të shpëton prej gjehenemit. Allahu i ka dhën besë, i ka dhën garancë që do të shpëton prej gjehenemit.
Thot ndërsa ai i cili nuk vjen kështu te Allahu, ai nuk ka besë te Allahu, a do të shpëton apo jo? Jo ai i cili nuk falet, ai i cili falet, po nuk falet ashtu si duhet. Nuk falet ashtu si që kërkon islami prej ti, po falet sa me hi gajlen. Ajta falim namazin ma shpejt të rahatohem. Kjo është e kundërta e asaj që e ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët. Pejgamberi Allahut i thonë te Bilalit, erihna biha ja Bilal, thire zanin që të qetsohem me namaz. Ndërsa ne themi ta falim edhe të qetsohem pri namazit. A mu fal, mu qetsu me namaz, apo mu qetsu me hi gajlen dhe me nejt rahat pri namazit? A kjo është një dalim shumë i madhë. Ata e fal një namazin mu qetsu, mu ratu, mu knaq shpirti edhe zemre tyre, e jo me fal namazin me hi gajlen edhe mu ratu mu pri namazit. Aparat muslimani duhet jetë i kujdesshëm, nga se shejtani vjen edhe namazin e njeriut, ashtu si shta Allahu dhe i përmendi fjalët e ti, thumme le atiennehum min bejni e idihim wa min khalfihim, tha do t'ju vi un atyre, pri para edhe pri mrapa, wa an e imanihim wa an shema ilihim, edhe pri djathtas edhe pri majtas, që ti devion njerës prej rrugës Allahut. Andaj ti për të bo namazin si duhet, për të shfrydzu këtë ibadet ashtu si Allahu e kërkon prej teje, duhet ti kesh parasysh disa shkaqe, disa sebepe, të cilat ndihmojnë që namazi yt jetë në regull, dhe namazi yt mos të refuzohet kur dalim para Allahut. A muslimani para se të hinë namaz, para se të vjen edhe të merë të këbirin filestar, para kësaj duhet spari abdesin të merë mirë. Dhe është mirë që të vjen gjami pak ma herët, dhe të hynë gjami t'i falë dy rekatë, dhe të qetsohet trupi ti dhe mendje e ti prej gajleve dunjas, dhe të qëndron dhe të apret namazin, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për deri sa ai është në këtë gjendje, dhe e pret namazin, 5 minuta, 10, 15, sa do që t'jitë, ai është si kur me qenë namaz, dhe me laj këtë bëjnë dua për te vazhdimisht, edhe thonë, Allahumma gëfir lehu, Allahumma rhamhu, o Zot falja gjunahet, o Zot më shiroja atë. A me dal pak ma herët, ka shumë dalim, ai që del ma herët dhe që të sonë gjami dhe ai i cili vjen i fundit dhe me vrap e mer abdesin dhe ende i ka kratë e përvjelura dhe kambët pantollat e përvjelura dhe vrapon me in gjami me mbri rukun dhe hin namaz me vrap dhe s'ka mundësi edhe frym me marë si duhet namazin e ti, qëfar koncentrimi ka në atë namaz? Ajo ka mundësi me ndodhë, ka mundësi me ndodhë ndo njëherë, po jo shumë herë, jo me ndodhë shpesh, nga se ky namaz nuk është në regull, nëse nuk ki mundësi më uqetsu namazin tëndë. Po me marë abdesin dhe me dalë pak më herët, mu koncentru ende para se me hinë namazë. Dhe me kujtu gjdo herë që je duke dalë para kujtë. A para se me marë të këbirin filestar, gjdoher me kujtu që unë tash jam duke dal para kryusit, para Allahut subhanu e ta'ala. Kështu sahabet, ndryshohej pamje e tyre, ndryshohej qerje e tyre, sa që i than Aliut radiallahu anhu, o Ali, pse je zverdh, qka është puna me ty, pse t'ka ndryshu pamje i te? Tha, a nuk e dini para kujt jemi duke dal? Asa për njerëzve ju ndryshohet qerja kur kanë medal para një gjykatësit i cili gjykon me ligjet kufrit kësaj dunjaje për një problem thjesht kësaj dunjaje, për një problem të komunikacionit, aje ka gajle si do dal, qka do t'i them, qka ka me më thanë e kështu me radhë. A për çështje dunjaje, gjdo erë kujto që je duke dal para Allahut,
Ashtu si që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an ta'bud Allah ka annaka tarah, ta adhurosh Allahun sikur me pa. Fa in lam takun tarah fa innahu yarak, edhe pse ti nuk e sheh atë, dije që Allahu ty të sheh. Ti ke dal para Allahut, je lidh namaz para Allahut, dije që Allahu të sheh. Koncentrohu edhe fale namazin ashtu si duhet. Gjithashtu, prej asaj që të ndihmon që të koncentrohesh namazin tënd dhe ta falish namazin ashtu si duhet, është përkujtimi i vdekjes me cilën na porositi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që muslimani para se me hin namaz, po edhe namazin e tij, ta kujton vdekjen dhe të mendon që ndoshta ky është namazi i fundit i tij. A para se me hin namaz, me mendu që ndoshta këtë namaz, pas këti ma ndoshta nuk fal namaz tjetër. Dhe nëse e din që ky namaz është namaz jon i fundit, a thu si do ta kishim fal namazin? A thu sa do ta kishim zgjat namazin? A thu sa do të kishim qëndru në sejgjde, që ndoshta Allah në e merë shpirtin të? A Hatim ibn al-Asam, një prej parve i cili thot para se të hyjë namaz, spari e kujtoj që jam duke dal para Allahut, e pastaj e kujtoj që kam të mija kanë me ecë mbi urën e siratit, e kujtoj që gjenetin e kam nga një në anë dhe gjehnimin e kam nga ana tjetër, dhe e kujtoj që melekul mauti është pas meje dhe kam e ardhë me ma marë shpirtin. Kështu i kujtoj dhe filloj namazin tim, mundohem të jem i koncentruar dhe i sinqert, dhe kur jap selam kam frikë prej Allahut, a thua Allahu do të ma pranon këtë namaz ajo. A kështu e kam bërë namazin të parët tanë, kështu e kam bërë namazin se lefi, po a thur në sot si e bëjmë namazin. A për fat keq në Ramazan, sidomos në këtë muaj, vend se të shtohet ibadeti, në vend se të përmirësohet ibadeti, në vend se të zgjatet edhe të shtohen ibadetet tona, për fat keq në Ramazan, në përshumë gjamia tona, bëhet loj me namazin. A për fat keq, wallahi, mos mendon dikush që kjo fjalë gabimisht e tha hoxha, wallahi, ka disa gjamia tona që brenda në gjami bëhet loj me namazin. Dhe ai nuk është namaz. Namazi është ashtu si që ka porosit Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk është namazi ashtu si dojmë na. Nuk është namazi ashtu si donë gjemati, apo ashtu si donë imami, se feja është feja Allahut, dhe nuk është feja e as kujt tjetër, as e gjematit, as e imamit, as e këshillit gjamis, as e basis islame, as e as kujt tjetër. Dini Allahut është vetëm i Allahut. Namazi bëhet vetëm për Allahun, po nëse një namaz, nëse 33 rekat, falem për 33 minuta, kjo nuk është namaz. Kjo nuk është ibadet ndë Allahut. Na pëlqen apo nuk na pëlqen, kënaqem ne apo hidhrohem, ajo është krejt diçka tjetër. Duhet të jemi të sinqert me vetveten dhe të jemi të sinqert ndë Allahut subhanu e tala, dhe ta dim që kemi përgjegjësi se një ditë gjithë do dalim para Allahut, dhe atë ditë nuk ban dobi askush, atë ditë nuk arsyeton ti askush para Allahut subhanu e ta'ala. Namazi jonë, sidomos në Ramazan, sidomos në teravi, i kalon gjithë kufit, sa që s'ki mundësi ti me embri imamin, duke rati në ruku a i qotë prej rukuje, duke u quti a i bjen sejgjde, duke rati a i qotë e kështu me radhë. Nuk është kjo ibadeti që në e kamësu Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Filon Fatihan, ti s'ki mundësi edhe Fatihan me për cilë në disa gjamia, jo në gjitha gjamit, po ka pri gjamive që ti nuk e dëgjon Fatihan përveç se fjallën e parë, elhamdulillahi, dhe fjallën e fundit kur të mbrin fund,
الضالين. تياتر فيال نوك دجان تيلات فيال الحمد لله افلندري اللهن برشكا ضالين چنا كابو بريت همبرو اللهن اريد نوك دجان تياتر فيال فيال تيرا سكي منسي مي يكوبتو چكا اجدو كالدزو اثو كوش ننغود A thu kush është duke në nëzitu ma shpejt që dalin prej shtëpive të Allahut, ta krym ma shpejt gajlen, kush po në ngut? A në ngut shejtani i cili ec, ashtu si që tha Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, shejtani ec në për trupin e njeriut, ashtu si që ec gjaku dhe ngutet imami dhe ngutet gjemati, kur do të vjen momenti që sa ma shpejt ta japim selamin e fundit dhe dalim prej gjamie. E pastaj qka ka me bo, a thu qfar punet në dhaja kanë njerët kur dalim pas taravije, qfar puni presin ata. Ka shumë prej atyre që pastaj i shohim në për kafe, në për muhabete, në për vendet ndryshme, për çka po ngutesh? A për atë më mirë është mi falë dy rekat, ashtu si duhet, se sa 20, ashtu si nuk duhet mi falë ato. Bile ka prej atyre edhe hoxhallar të cilët thonë, kur na pysin neve sa rekat me fal teravin, ne ju themi fale teravin ashtu si në qabe, 20 rekat në qabe, 20 rekat në vendet tona. Jo, vallahi, për në cilën qabe po flet, për qabe në cilë është në Mekke, jo, vallahi, në qabe e cilë është në Mekke, sa falen atje 2 rekat, këtu i fal ti 20. Apo sa falen atje 4 rekat, këtu ti i fal 20. Është realitet në qabe falen 20 rekat të ravi. Dhe na elhamdulillah 20, nëse don edhe 30, edhe 40, fal sa don, po fali ashtu si duhet. Na 20 njësoj si në qabe, jo Allah, njësoj si në qabe me numër, po, po me kualitet as afër qabes. Dhe nëse nuk ki mundësi me i falë si në qabe aqë gjatë, se nas mujna me qëndru në gjami, me qëndru në namaz 2 ore, 3 ore, se shejtani filan me nëndzit, si të bo gjysë ore filan me këshyr orën, se imami e zgjati shumë, nëse nuk ki mundësi me falë aqë gjatë, fale shkurt, fale mesuret shkurta, po jo duke vrapun namaz. Jo duke e vjedh namazin, ashtu si që tha pejgamberi sallallahu alejhi sellem, tha hajnat më të këqi, vjedhësit më të këqi, janë ata që e vjedhin namazin. Tha si ja Rasulullah, si mundet njeriu me vjedh namazin, tha vjedh pak prej rukus, vjedh pak prej sejdes, vjedh pak prej Kur'anit, vjedh prej namazit, ta janë hajnat më të këqi se ata që i vjedhin shtëpit, se ata që i vjedhin bankat, se ata që i kidnapojnë edhe fëmijët, këta janë më të këqi, ata që e vjedhin namazin dhe Allahu subhanu e ta'ala. E Hudhejfa radiallahu anhu tha, wallahi, ka prej njerëzve që janë falë 70 vitën këtë dunja, kur dalin para Allahut, Allahu do t'ju banë pyti atyre, pse nuk e keni falë namazin dunja? Allahu na rujt. Për atë këto fjali themi prej dhimbjes dhe jo për diçka tjetër. 70 vite mu falë dhe kur del para Allahut, Allahu me të bo pytje, o ti filan, pse nuk e falë? Jam falë, ja Rabbë. Une e kam falë namazin, kthehem të hadithi i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e pa një person duke u falë, po duke u falë shpejt, jo atë shpejt si falë minan të ravi, jo atë shpejt, po me gjithat duke dalë, i dha selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha o ti filan, falu se ti nuk je falë. A ishte falë, tha falu se ti nuk je falë, u këthyë dhe u falë herën e dytë, duke dalë, tha o ti filan falu se ti nuk je falë, u këthyë dhe u falë herën e dytë, duke dalë, tha o ti filan falu se ti nuk je falë, u këthyë dhe u falë herën e tretë, për sëria, për sëriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të njëjtat fjalë, tha ja Rasulullah, une nuk di ndryshe, si mu falë?
Atëri tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ti filan, hin namaz, merr tekbirin fillestar dhe pastaj qetësohu namazin tënd. Bjerë në ruku, qetësohu në ruku dhe pastaj thuj dal nga dal atë që duhet me thonë ruku. Ngritu prej rukuje, qetësohu një herë, nuk është duke të ngut askush, qetësohu e pastaj bjerë në sejgjde dhe banë sejgjden i qetë. Kështu fale namazin, u kthy dhe e fali namazin. A ki mundësi ti sot në teravi më uqetsu kur ngritesh prej rukuje? A ki mundësi ti më uqetsu kur ngritesh prej sejgjdes? Ndërmjet dy sejgjdeve nuk pritet as dy sekonda namazet tona. Kur do të qetsohesh? Sa që tha Thabit ibn Enes, djali i Enes ibn Malikut radiallahu anhu, tha që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ndalej ndërmjet dy sejgjdeve, thonte Allahu Ekber pas ngritjes nga sejgjdeja, dhe pritnim aq gjatë sa që mendonim ndoshta ka haru pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, që ka me bo edhe një sejgjde, e pastaj bintën sejgjden e dytë, ka gjatë ndërmjet me dy sejgjdeve, sa sekonda i ki ndërmjet dy sejgjdeve namazet tona. Për atë nëse nuk bëhet namazi i qet, nëse nuk bëhet namazi me koncentrim, nëse nuk bëhet namazi si duhet, ajo është fatkesi e jona. Për fatkes ju gjithë e keni pa tashmo e njohur një video e cila është ingjizu në Turki të një imami i cili është quajtur jo rastisht Imam Ferrari. A emri imamit Imam Ferrari, pse? Nga se namazi i ti është aq i shpejt si kur Ferrari me qenë. Dhe gjemati s'ka mundësi me embri imamin e tyre. Kjo ka ndodhë në Turki. Po në vende tona, edhe na nuk jemi të mangë në këtë aspekt. Ndoshta krizë kemi, ndoshta financat si kemi të mjaftushme, po për kësilloj Ferrari, ndoshta ja kalojmë edhe Italisë, e Zvicrës, e shumë vendeve tjera. Për imamat këti loji, kemi sa dush, kjo është për fatë keqë, wallahi. Nëse është një aspekt me qesh, në aspektin tjetër është me qajtë, wallahi. Se si do dalim një dit para Allahut subhanu e ta'ala. Në dit që do del Ebu Bekri, që do del Omeri, që do del Othmani, që do dalim burat e mdhej, me pun të mdhej atyre, edhe na do dalim zbashku me ta. Me qka para Allahut subhanu e ta'ala. Elhamdulillah me agjerim, elhamdulillah me namaz, elhamdulillah me do ibadete, po nëse ato nuk janë regull, nëse ato nuk i kemi bo si duhet, Allahu na rujt, lusim Allahu na zëvëgjel, që Allahu ta përmirëson gjendjen tonë, Allahu ta përmirëson namazin tonë, Allahu ne mundëson ta falim namazin, ashtu si Allahu është i kënaqur me neve. Vlezër dashur, nëse ju kthehemi, edhe i shikojmë si e kanë falë selefit parë tanë namazin e tyre. Si kanë qenë ata ndaj këti ibadetit madhë ndaj Allahu subhanu wa ta'ala. Një prej sahabëve i cili quhet Abdullah ibn Zubair radiallahu anhu. I cili falin qabe dhe njerët e shikonin ate sa që prej largë dukej si kur me qenë një dru i mbjellur në atë vend i cili nuk lëviz fare. A gjatë falej Abdullah ibn Zubejri, sa që kur erdhë haxhaxhi dhe filloj që të gjunë me gur edhe me zjarë që t'i mbytë musliman të ati vendi, vazhdon të Abdullah ibn Zubejri namazin dhe nuk e ndërpris të ate, edhe pse gurët edhe zjarëi vinin nga gjitha anët e falte namazin duke e kujtu se është para Allahut. Nëse e kujton që është para Allahut, nuk shemo diçka tjetër. Nuk shemo asgjë tjetër, sa që një prej selefit duke u fal, ra njëna pjesë e xhamis të asaj kohe, prej guri dhe prej gjethe dhe prej druri, ra njëna pjesë, ndërsa ky e falte namazin, kur dha selam, tha qka u bon xhami gjithë ky pluhur, than a nuk e pa që ra njëna pjesë e xhamis, tha wallahi jo se kam qenë namaz.
Kam qenë namaz, nuk kam pa më diçka tjetër. Deri sa, djali i Zubejrit, Urwa ibn Zubejr, radiallahu anhu, i cili ishte një prej muslimanve më të mirë të asaj kohë, i cili e kishte një smundje në kambën e ti, dhe pas kontrolave, than mjek të asaj kohë, që ty duhet pritet kamba. Kamba yte duhet pritet. Urwa ibn Zubejri, tha o ti filan, nëse duhet pritet kamba ime, si duhet unë që mos të ndi dhimbjen, than e vetëmja mënyrë është që të përdorim alkohol, nëse e përdorim atë dhe të aprim kamben, ti nuk e ndin dhimbjen, tha unë me përdor alkohol, jo Allah asnjëherë, tha unë e kam një zgjidhje tjetër, do të hy unë namaz, dhe kur të hy unë namaz, ju bani qka doni me mua, dhe u drejtë tu ka kibla dhe tha Allahu Akbar, ashtu si thon musliman te mir, Allahu Akbar, Allahu është më i madhi, dhe dunjaja ma nuk ka vler, pasuria nuk ka vler, familja nuk ka vler, krejt janë çështje të vogla, Allahu është më i madhi, tha Allahu Akbar dhe hinin namaz, dhe kur dha selam tha çka u bë me ju që nuk e fillut punën. Than o ti filan, elhamdulillah, e kemi kry operacionin me sukses, tek atëhere pa, që kamba e ti është e prerë. Subhanallah, kështu ka qenë namazi i tyre ndaj Allahut subhanu e ta'ala. Sa që Ubad ibn Bishr, radiallahu anhu, i cili ishte roje e muslimanve në luft, musliman të ranë me pushu, ndërsa Ubad ibn Bishr i runë të ata, dhe duke qëndru natën si roje, tha ta shfrydzej natën, që të falem për hirt Allahut, mos të më kalon nata kod, dhe hinin namaz, duke qenë namaz, erë një shigjet prej armikut në shpinën e ti, e nxjeri shigjetën dhe e vazhdej namazin, erë shigjet e dytë, e nxjeri shigjetën dhe e vazhdej namazin, erë dhe dhe treta, e nxjeri dhe e vazhdej namazin, dhe kur dhanë selam, e pa një prej sahabëve dhe tha o ti filan, pse nuk më zgjove, pse nuk më thire, me më tregu për gjendjen që ty të ka gjithë, që je për gjak dhe ke marë shigjeta prej armikut, tha isha duke e fal namazin dhe kisha hynë një sure pak më të gjatë dhe s'kisha mundësi me ndërprej atë. Edhe në luft, edhe shigjetat në shpinë, po namazin e tyre nuk e kanë shpejtu. Ndërsa ne as nuk kemi në luft, as nuk i kemi shigjetat në shpinë, po e kemi shejtani në shpinat tona, i cili na nxit dhe na ngut që sa më shpejt ta kryjm namazin ton. Vëllezër dashur, ajo që e ndihmon njeriu që ta fal namazin si duhet dhe tjetë ma i koncentruar namaz është meditimi i ajeteve të Kur'anit, me falë namazin dhe mu koncentru në fjalët Allahut. Nëse thu elhamdulillahi rabbil alemin, ta kujtosh qka i duke thanë, për fatë keq ka shumë prej muslimanve të cilët e falin namazin ndërsa nuk e din edhe kuptimin e surës Fatiha. Ne ndoshta të gjithë s'kemi mundësi me mësu gjuhën arabe, gjithë gjuhën ndoshta jo, po s'paku kuptimin e surës Fatiha, kuptimin e surës Ikhlas, kështu me radhë, a thu elhamdulillahi rabbil alamin, ta dish çka je duke thon, Errahmanir Rahim, çka je duke thon, Malik Yawmiddin, çfarë kuptimi ka ky ajet, e kështu me radhë, dhe çdo ajet që e lexon ta kuptosh edhe kuptimin e ti. Sa prej muslimanve nuk e din edhe kuptimin e surës Ikhlas, që ne e lexem vazhdimisht, kul hu Allahu ehad, Allahu samed, qka do në thot Allahu samed? A për fat keq, s'pa ku disa gjërat vogle edhe qkur ta mimsu, dhe kur ta lexosh namaz, ta dish kuptimin asaj sure që je duke e thonë. Gjithashtu, ajo që të ndihmon ty namaz, është që ti ndrosh suret namazin tëndë, mos falesh tan jetën me 2-3 suret shkurta. Andrek ma ato sure, një kindi me të njëjtat sure, në kësham me të njëjtat sure, po me shfrydzu ata që kanë mundësi, spakun javd, spakun muaj, me mësu një suret Kur'anit.
Një surë në muaj, a kemi mundësi me mësu? Shumica e muslimanve kanë mundësi. A e mësoj një surë në muaj, shumica e muslimanve nuk e mësojnë. Me indru surët namaz dhe me indru sunetet namaz. Sunetet që janë namaz në format ndryshme, me i përdor në format ndryshme, këto të ashtojnë koncentrimin. Si me i përdor? Kur zgjohesh prej rukuje, kur thot imami semi Allahu limen hamide, është sunet me thonë, Rabbena welekel hamd. Kjo është një mënyrë. Mënyra tjetër është me thonë, Rabbena lekel hamd. Mënyra tjetër është me thonë Allahumma Rabbena welekel hamd. Një mënyrë tjetër është me thonë Allahumma Rabbena lekel hamd. Me indru ato që janë sunet, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përdor në forma ndryshme, me i përdor edhe ti në forma ndryshme që me qenë më i koncentruar. Se nëse i përdor vetëm një formë, mësohet gjuha dhe më nuk ka koncentrim, po e thot me shpejtësi dhe përmend, po me indru ato që janë sunet, me i përdor në forma ndryshme që me qenë sa më i koncentruar. Dhe fundi që e përmendim, edhe pse ka shumë, e fundi që e përmendim me u koncentru namaz është shikimin tënd me e mbajt në vendin e sejdës, nga se ka shumë prej muslimanve që namaz i mbyllin syt namaz dhe thot, une kur i mbylli syt, koncentrohem ma shumë, ndërsa prej sunetit është me shiku në sejdë. A ka mundësi ti kur i mbyll syt me u koncentru ma shumë? Ka mundësi. Këtë të zbukuron shejtani, vetëm ti mos ta qosh në vend sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj është prej sunetit që shikimin me mbajt në sejdë, dhe për fat keq, më e mira është që shikimin tan me mbajt në sejdë dhe në vendin e sejdës mos ketë vizatime. Po për fat keq sot në për shumë xhami, për fat keq në për shumë shtëpi tonat, edhe sejadet kur i shtrim janë të vizatuara, janë me lule, janë me çabe, janë me xhamia, dhe kjo dekoncentron ty namazin tënd. Ajo që nuk ta prish koncentrimin është mos ketë vizatime aty ku e mban ti shikimin tënd, namazin tënd. Ndërsa lulet, nëse ti shikon sejdë, vizatimet që janë tepi apo në vendin ku ti falesh, ato vetëm se dekoncentrojnë namazin tënd. Dhe shumë gjëra që na ndihmojnë për të qenë më të koncentruar dhe për ta fal namazin ashtu si duhet, megjithatë pa zgjat më shumë, e lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu ta përmirëson gjendjen tonë, Allahu ta përmirëson namazin tonë, Allahu ta dashuron namazin në zemrat tona, Allahu ta dashuron kiamin në zemrat tona, Allahu ta dashuron rukun dhe sejdën në zemrat tona, Allahu na ban prej atyre që e falim namazin, Allahu na ban prej atyre që e dojmë namazin, Allahu na ban prej atyre që qetësohem me namaz, Allahu na ban prej atyre që me namaz të pastër do dalim para Allahut. E Allahut na izbar ftyrat me namazin ton. Allahut na mëshiron për shkak ibadetit dhe namazit ton. Allahut na fut në xhennet dhe të na shpërblen me të mirat e tij për namazin dhe ibadetet tona. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu gjunahet tona të na i fal dhe të na i pastron. Gabimet tona të na i përmirëson. Prej xhehenemit Allahut na shpëton. Xhennetul Firdausin nasibna ban. والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك